Mirë, jemi kthyer bashkë në studion tonë të pasdites. Në këtë pjesë të tretë do të ndalemi tek shkrimtarët e rinj, duke e dashur ta mbajmë kështu fokusin tek libri. Jo pa qëllim, vetëm disa ditë më parë ka qenë edhe panajiri i librit, duke dashur të sjellë në vëmendje titujt e rinj, titujt ekzistues, por mbi gjithçka, lidhjen e veçantë, lidhjen emocionale që nuk duhet të humbas kurr mes njeriu edhe librit. Sa bukur e sjellin këtë shkrimtarët e rinj me një frymë të re, me një frymë novatore, dashur pa dashur, duke tentuar të bëjnë edhe thirrje për tematika të rëndësishme që shqetësojnë cilido prej nesh, për gjendjen tonë shpirtërore, për ndjesitë që kemi, për emocionet, por jo vetëm. Këto do t'i ndajnë me ne tre shkrimtarë që kemi përzgjedhur të kemi sot në panelin e studios tonë të pasdites dhe kam kënaqësinë të pres më një herë në studio Mehmet Disha, specialist në drejtorinë e kulturës, shkrimtar. Mehmet, përshëndetje. Mirë se vjen, faleminderit shumë që je këtu. Dua vetëm të them pak librin nga kamera. Meti Disha, të mjaftueshmëve me gjëra të vogla. Një libër me poezi, ka një diçka më shumë që të lidhe dhe të thërret ndaj poezisë krahasuar me stilet e tjera të shkruajtorit? Po, normalisht më duket më e parafushme me zemrën dhe me shpirtin njerëzor poezia, dhe sikur kumbon më shumë mesazhe kur përçohet nëpërmjet poezisë sesa nëpërmjet zhanreve të tjera ose nëpërmjet ligjërimeve të tjera. Prandaj kam zgjedhur poezinë. Mendoj se brenda në libër ka tematika mjaftueshme për shqiptarin dhe vujtjet e shqiptarit, plagët sociale apo të vendit tonë që kanë këso kohë, dhe për këtë arsye kam zgjedhur pikërisht poezinë që të mund ngjohet zërim dhe themi. Perfekt. Faleminderit shumë që je këtu. Librin mund ta mbash aty dhe do ta tregoj më pas herë për publikun. Të ftoj të ulesh. Mirë, presim në studio Alban Tufa, asistent pedagog shkrimtar. Alban, përshëndetje. Mirë se vjen, faleminderit shumë që je këtu. Kemi titullin e librit Një mbrëmje si mbrëm. Gjithashtu një libër me poezi. Po. Se me poezi? Po e para, sepse poezia ka qenë porta ime e parë drejt letërsisë, dhe e dyta mendoj që është mënyra më e përme për me i ligjëru gjërat, pra me poezi. Kur thua porta jote e parë drejt letërsisë? Drejt letërsisë. Për shkak se poezia më ka qelë, më thënë, të botë madhe, që është letërsia dhe përgjithsisht ligjërimi. Kam përshtypjen që duke marrë parasysh gjithë historinë botërore, më së pari gjërat janë thënë me poezi. Pastaj kanë ardhur ligjërimet prozaike, se kanë zhanret e ndryshme të ligjërimit. Në këndin e bisedës do të lexojmë edhe diçka për publikun. Okay. Më pas, faleminderit shumë që je këtu, Alban, dhe presim Klajdi Thaçi, gazetar, shkrimtar. Klajdi. Përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit që je këtu. Më duket se kemi një zhanër tjetër, një roman tani. Okej, okay, më trego sfidat e një humani. Në qendër të këtij romani qëndron truenti, i cili don të ndryshoj rrethanat e paracaktuara ku ka vendosur fati dhe të vendos drejtësi në jetën e tij. Por për të arritur këtë, sigurisht që ai kalon disa sfida dhe për më tepër mund të flasim. Patjetër, më thuaj vetëm nga e frymzuar për të shkruar një libër edhe një tematikë të tillë. Jam frymzuar përgjithsisht nga jeta, jam frymzuar nga ato që ne shohim pra në përditshmëri, edhe nga ngjarjet mia personale, por më pak nga kjo, dhe nga njerëzit, nga ata që më rrethojnë. Nga rrethanat më shumë. Faleminderit shumë që je këtu, Klajdi. Ju ftoj të uleni më një herë dhe ne do të ndjekim materialin që kemi përgatitur për të marrë pak më shumë informacion rreth profilit të secilit prej të ftuarve që kemi sot, rreth stilit të tyre të shkruajturit, titujve që kanë sjell deri në këtë moment, dhe të gjitha detajet do t'i kemi më pas në bisedën që e nisim vetëm pas pak. Ndjekim insertin. Libri dhe të rinjtë, një temë mjaft e diskutueshme përsa i përket raportit. Duket sikur çdo ditë më shumë të rinjtë i ikin librit, por ka edhe nga ata që i qëndrojnë besnik, jo vetëm në lexim, por edhe duke sjell në treg botime. Tre të rinjtë të talentuar, Mehmet Disha, Klajdi Thaçi dhe Alban Tufa, kanë sjell në treg botime të cilat janë pritur mjaft mirë nga lexuesi. Mehmet Disha është autori i dy librave me poezi, Të gjithë do ta dinë dhe do të heshtin, dhe Të mjaftueshmëve me gjëra të vogla. I riu nga Bureli pasi përfundoi studimet e larta në Turqi dhe masterin në Shqipëri, i është dedikuar përgjithsisht librit, por ai aktualisht punon edhe si specialist i drejtorisë së kulturës pranë komunitetit musliman të Shqipërisë. Të mjaftueshëm me gjëra të vogla është një vëllim me poezi që prek tema aktuale të kohës dhe të realitetit në vendin tonë, duke përmbledhur një tërësi dhimbjesh dhe motivesh në përpjekje për të ndrequr disi mangësitë shpirtërore të shqiptarit të vuajtur. Klajdi Thaçi është autori i romanit Sfida e një humani,
Klajdi në vitin 2015 përfundoi studimet e larta në degën gazetari dhe në 2019 mbaroi masterin për drejtim dhe menaxhim të medias. Ai ka filluar të shkruaj në moshën 12 vjeçare, kryesisht poezi. Sot ka zgjedhur të prezantohet me veprën e tij të parë, Sfidat e një humani, ku spikat për originalitetin në stil dhe guxim në trajtimin e disa tematikave delikate shoqërore. Ndërsa Alban Tufa është librani që u diplomua për shkenca komunikimi, ai numëron një sër çmimesh letrare kombëtare dhe rajonale. Është autori I vëllimit me poezi Një mbrëmje si mbrëm, botuar në vitin 2020. Poezit e këtij vëllimi përgjithsisht trajtojnë probleme bashkohore, vetmin, kujtesën dhe marrëdhëniet ndërnjerëzore. Për më tepër, tre shkrimtarë të rinj do të ndalen në studio. Mirë, jemi këtu në studio me Albanin, me Klajdin edhe me Metin, të cilët do të na flasin për botimet e tyre dhe për të gjithë faktin se si ka nisur në fakt pikërisht kjo sfida, por njëkohësisht edhe pasioni juaj për të shkruajtur. E nisim bashkë Alban, okay? Okay. Fillimisht lind pasioni për të shkruar, pastaj sfidat janë rrugës. Tani kur e kam nisur, unë kam nisur shumë herë që fëmijë. Por kur kam qenë I vetëdijshëm, kam përshtypjen më vonë, mbas mbarimit të gjimnazit. Përgjithsisht atë kohë njeriu piqet dhe kupton çfarë që është domës së shumti. Sfidat vinë më vonë, kur ti kam përshtypjen mbas 2-3-4 vitesh që shkruan përgjithsisht poezi, dhe rritën ndoshta ambicjet, nuk e di, për një botim. Këtu pastaj lindin sfidat, cilat ne ndoshta mund të diskutojmë, po me vështirë është gjetja e një botuesi. Për shkak se ti je I ri, nuk je përballë me sfidat, nuk ke një farë lexuesi, dhe sigurisht nuk e ke, po themi, guximin mbi të gjitha për me dalë me një botim. Këto janë sfidat që përballesh. Unë kam pas fatin e mirë, kam pas një botues, cili mori përsipër ta botonte librin, janë botimet M and B, cilët unë I falenderoj shumë. Ndoshta beson te poezia ime, megjithse, siç thuhet, nuk janë kohë të mira për poezi, për shkak se njerëzit tentojnë të lexojnë përgjithsisht prozë. Kjo është pak a shumë situata. Në këtë vëllim të parë janë mbledh poezitë 6 viteve, nga 2014 deri në 2020. 6 vite që shkruan. Po, 6 vite. Që mendoj se shkruaj një poezi që ja vlen të lexohet, pastaj tentativat janë shumë më herët. Janë shumë më herët. Mirë, ti më the që ka qenë edhe porta e parë gati-gati për të hyrë edhe për të njohur tamam siç duhet me letërsinë, po kur kujton edhe fillimet e tua, a ke patur pikërisht të dëshirën në veçantë për të shkruar poezi edhe atëherë kur mbase nuk ishe fort I vetëdijshëm që ishe gati për një botim, mbase fillimet? Shiko, unë mendoj që fakti që unë shkruj poezi është deri diku gjenetike. Im Xhaxha është një ndër poetët më të njohur shqiptar, Alban Tufa. Duke tentuar me lexu poezitë e Xhaxhait, ti kupton që më të vërtet diçka është diçka e bukur poezia. Mbaj mend ime gjyshe këndonte me dajre, pra është një farë krijimi dhe ai të gjesh këto, po themi, këto tekstet e këngëve etj etj. Po dhe imat shkruan vargje të bukura, I bie çiftelis. Pra, është gjenetike si do që të jetë, unë jam rritur në një ambient po them poetik. Dhe është e pashmangshme. Ndoshta këto kanë qenë shkaqet, nuk e di. Kem shkaqe tjera. I pa mirë, janë shkaqe, po janë mjaftueshme, të rritesh në një ambient të tillë me xhaxhain të njohur dhe poetë dhe një talent absolutisht. Nga ana tjetër të gjithë familjarët që kishin një dell artistike, edhe ti do të më tregosh se kush të ka mbështetur dhe kush ka besuar më shumë tek ti për pak më vonë. Mirë, Meti më trego pak. Është botimi I dytë për ty? Po. Botimin e parë ka qenë I 2020, domethënë një vit më përpara. Ka qenë një botim I thjeshtë pa një mbështetje të një shtëpie botuese, ishte më shumë një libër eksperimental nga ana ime, me një mand një bashkëpunimi me një shtypshkronjë. E botova për të parë më shumë që si do të reagonin lexuesit një ndaj poezisë time, për të marrë një feedback, le të themi, pra një kritikë lexuesish, dhe libri u prit mirë, kopjet edhe u hoqën. Sigurisht botimi më serioz që është I këtij viti me shtëpinë botuese Albas, të cilën unë e falenderoj, sepse
padibesim dhe më kanë ndihmuar shumë që të jem pjesë e këtij panajiri me një botim, po me poezi. A ishte ndihmë deri diku panajiri për të promovuar titujt edhe vetën tuaj? Po, deri diku, po, pavarësisht se në panajiri ka tituj pafund. Megjithatë, gjithsekush i ka vendin e vet tek lexuesit dhe poezia dhe libri një autori, qoftë edhe roman, edhe tregim, apo edhe ndonjë zhanër tjetër, e gjen rrugën. Mendoj se e gjen rrugën për tek lexuesit dhe sigurisht është një ndihmë sepse edhe reklamimi dhe vëmendja e njerëzve është më e madhe gjatë panajirit dhe të librit, le të themi. Me ti çfarë mendon se është pika jote e veçantë që deri diku të bën të ndryshëm në mënyrën se si shkruan poezi? Mendoj se ka një zë të brendshëm që gjithmonë na thret drejt artit dhe kjo është e bashklindur. Ka një zë që na fton drejt disa tematikave ku shpirti ynë ngjet. Dhe duke qenë se jetojmë që të gjithë në të njëjtën kohë, në të njëjtën epokë, me të njëjtat vështirësi dhe dhimbjet, vuajtjet, përsjatjet njerëzore, brengat njerëzore janë pothuajse të njëjta, mendoj se tek poezia ime njerëzit e gjejnë disi veten aty. Kam një stil të thjeshtë të shkruarit, nuk është ndonjë gjë e madhe, por përpiqem që ato gjëra që janë të vogla në jetën tonë, që ndonjëherë ne mendojmë se janë të parëndësishme, unë përpiqem që t'u jap rëndësi sepse duhet që ta kërkojmë lumturinë, rrugdaljen, shpresën, motivin tek gjërat që na rrethojnë rreth nesh dhe të mjaftohemi me gjërat vogla, është pikërisht ky titulli i librit, të mjaftueshme dhe me gjërat vogla. Pra nga këtu doli, nga gjërat e vogla, nga detajet, themun, thuret ajo që është tabloja madhështore e një lumturie për njeriun. Perfekt. Mirë, do të pyes pak më shumë tek përsjatjet njerëzore, sepse aty më mbeti diçka. Mirë, Klajdi, më thuaj, kur ke nisur të shkruash? Do kush ka besuar më shumë tek ti që në fillim edhe para? Unë kam nisur të shkruaj që në moshën 12 vjeçare, poezinë time të parë, e cila është e vetmja që nuk kam ruajtur. Nuk e ke ruajtur? Nuk e kam ruajtur, jo, sepse ka qenë një detyrë shkolle dhe domethënë aty unë arrita të kuptoja, sepse nuk e dija më parë që kisha këtë pasion, pëlqen ta arti, muzika, po jo nuk e dija që kisha prirje për shkruar, pra letërsi. Dhe në moshën 14 vjeçare më pas mund të numëroja rreth 50 poezi, dhe më thënë nisa të shkruaja vazhdimisht, por gjithmonë poezin. Më pas e kam shtyrë shumë momentin e botimit dhe të shkrimit të një libri, sepse si natyrë perfekcioniste, gjithmonë kam të tendencën të korektoj gjërat vazhdimisht, nuk ndjem asë njëherë, dhe më thënë sikur ajo që po bëj është ajo që e mirë sa për të publikuar, sepse dua që çdo gjë të jetë perfekt dhe më thënë puna të jetë e mirë dhe të vlerësohet, jo thjesht botosh diçka dhe ta publikosh, sepse për mua nuk ka as pak rëndësi që njerëzit më njohin si shkrimtar. Unë dua që të shkruaj dhe të jap diçka për publikun. Pra jo thjesht bëj një libër për të njohur që kemi të bëjmë është Klajdi Thaçi, shkruan libra, është autor, domethënë kjo nuk më intereson as pak pjesa e famës dhe të bërit përshtypje personalisht. Domethënë thjesht dua që të jap mesazhe dhe më pëlqen që pse jo, t'i bëj njerëzit të gjenë veten në atë që unë shkruaj dhe t'i bëj të ndjenë mirë. Më shumë prekesh nga rrethanat, nga ngjarjet, nga gjithçka që shikon rrotull për të frymzuar edhe për të shkruar më pas, apo jo? Pikërisht. Në këtë roman të parë, një risi që mund të them që është këtu, është fakti që unë eksploroj shumë botën e brendshme, sepse mendoj që ajo që duket jashtë, pjesa e sipërfaqshme, e ka burimin nga brenda nesh. Brënda nesh është zëri ndërgjegjes, është zëri që vjen prej emocioneve tona, i arsyetimit, dhe nuk kemi gjithmonë vetëm një qëndrim caktuar lidhje me një fenomen apo me një ngjarje, por ne përzgjedhim, dhe ajo që përzgjedhim përcakton më pas gjithë rrethana dhe gjithë historinë. Dhe unë kam dashur që për të shmangur këtë keq interpretimin që ndodhë zakonisht duke parë vetëm anën e si përfashme, kam dashur që ty dhe brënda personajëve, qëfar ndjenë ata më pas e të bëjnë një veprim dhe qëfar ndodhë më pas kur veprimin ndodhë, sepse mendoj që shumë e rëndësishme që të eksplorohe dhe kjo pjesë. Perfekt. Mirë, Alban, më thuaj pak, sa e rëndësishme është, sidomos në fillimet e para, kur je gati për të nxjerrë një botim të ri, kur mendon se je gati që vepra ose gjithçka çfarë ke dashur të hedhësh në veprën tënde është e kompletuar, të kesh njerëzit e duhur rrotull që besojnë tek ti edhe tek puna jote? Nuk e di, mendoj se mund të ndodhë të tjerëve, po të paktën për veten time mund të flas. Kur gjërat nuk po shkojnë mirë, në sensin si shkrimtar, aq sa mund të jesh,
pëson një farë krizë kështu eksistenciale si shkrimtar, pra a ja vlej, unë apo si ja vlej. Dhe historia këti libri me poezi është e tillë, unë vjetë aplikoja të fondi i mbështetjes për shkrimtarët e rinj dhe nuk fitova. Edhe kemi sinqert u mërzita me këtë fakt, dhe po dyshoja në, më thënë, në vlef shmërinë atyre që faron shkruaj. Dhe këtë libri a qoj tim zëgjaj, dhe them, shikoje dhe më thuj, a të merem apo të mos merem me këtë punë. Pra nëse kjo bën, të merem, nëse s'bën. Edhe si kjo, kjo është një farë krize kështu, eksistenciale, dhe më thënë, nëse mund të themi si shkrimtar ose si poet. Prisja një përgjigje, sa do të aja për dy javë dhe nuk ma dha për 2-3 muaj. Thash, okej, kjo gjë s'bën, se vlen. Edhe ndërkohë që libri kishte shkuar në shtëpi botuese, cilët thjesht më morën telefon, ne po e fusim në print, wow. Asë këtë që diku tjetër, mos ta çon në gjyq në një gjë kështu të gjashme. Dhe erdhi si formë dhurate. Nuk e di, unë mendoj që nuk duhet të paktën një të riu, aq sa mund të jem ulirisë, i kam sa vite, ti pritet udha. Pra duhet dikush ta tërheq. Unë kam përdorur një metaforë, letërsia shqiptare është një farë koreje. Pra një kore që nëse s'ke dikë që të nxjerr sipër kores, ti mund të mbytesh poshtë. Ne jemi miq dhe e dim se sa e vështirë është kur dikush të tërheq sipër, kur dikush nuk thot diçka për ty. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Të paktën sa të jetë një farë karremi që njerëzit të lexojnë. Minimumi, pastaj mbetet pjesa tjetër për të parë. Dhe në fakt e kjo dua ta mbajmë pak fokusin për të gjithë ata të rinj që po na ndjekin, që mendojnë se kanë talente dhe e kanë më shumë dëshirë dhe më pasion të shkruarit, por dashje pa dashje, herë nga rrethanat, herë nga mundësitë, herë nga mos pasurit e njerëzve, të duhur rrotull që ti mbështesin, çfarë mund të themi që të mos e humbasin entuziazmin edhe dëshirën për ta vazhduar më përpara këtë gjë? Në radhë parë duhet besojnë te vetja e tyre dhe duhet jenë original, mendoj. Asnjëherë nuk duhet nisemi nga stili dikujt tjetër që na pëlqen, pra duhet mundohemi të kemi zërin ton, sepse vetëm ashtu do të mund të dallohemi dhe të kemi sukses. Për mua pika kryesore është që të mendosh çfarë mund të bëj unë ndryshe, jo vetëm të shkruaj një gjë, po edhe si ta sjell pak më ndryshe se të tjerë, domethënë. Edhe komplimenti më i mirë që un kam marr për librin ka qenë pikërisht ky, që është shumë original dhe personalisht është një pikë që e vlerësoj shumë dhe mendoj jo vetëm në shkrim, po në të gjithë zhanret, nga zetari, në muzik, gjithmonë ti duhet mundohë të gjesh një element ndryshe, të diferencosh nga tjerët. Cili ka qënë një riu, ose kush ka qënë bështetja jote më e madhe, për t'ja dalë edhe për të shkuar për para, edhe atëherë kur gjërat janë dukur dhe i diku të vështira? Sigurisht familja, njerëzit më të afërt, por që personalisht nuk prez gjithmonë nga tjerët, dhe më thënë mundohem t'ja vetë vetës forcë dhe të ashty vetëm për të realizuar dëshira dhe pasionet e mija, sepse nëse ti varsh vetëm nga mbështetja e tjerëve, se mos Shqipëri që shumë e vështirë që njerëzit të thonë një fjalë të mirë apo inkurajuese, atëherë i bjetë t'i lesh ëndrat përgjysëm dhe mendoj që forcën më të madhe njeriu duhet ta gjejë brenda vetes dhe të mos dorëzohet. Nëse beson që me të vërtet vlen ajo që bën, asnjëherë nuk duhet të dorëzohesh. Meti, për ty cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha me cilat je ndeshur? Që në botimin e parë dhe tani më në një botim të mirë fillë, siç e the edhe vetë. Që të gjithë kemi dëshirë që të shkruajmë. Domethënë, nëse jemi lexues të mirë, na lind vetvetiu edhe dëshira për të shkruar. Vjen një fazë pasaj që ti e kupton që je gati për të lexues. Sepse siç e thanë edhe shokët që në veçeli kanë shkruar dhe kemi që gjithë poezi që ndoshta nuk janë dhe të mira. Dhe akoma vazhdojmë të shkruajmë dhe poezi që nuk janë të mira. Por ka një diçka që poezia, një, dhe shkrimi duhet që t'i shërbej vetë i shkrimtarit një herë. Qëse ti je i aftë që në anë të shkrimit zbulosh gjëra brenda vetes, të shërbej ty, atëherë do të shërbej edhe tjerëve. Sepse ti mund të shkruash një roman që mund të jetë shumë i bukur për tjerët, por nëse nuk të bën që ti të kuptosh gjëra të reja në të dhe procesi i shkrimit nuk të ngre ty lart, atëherë nuk është rruga e duhur për ty kjo, mund kërkosh një rrugë tjetër, sepse ka dhe diçka. Jo të gjithë ndoshta janë të lindur me të njëjtin talent. Dikush ka talent diku tjetër dhe atë njeriu duhet ta kërkojë. Unë jam për këtë që njeriu duhet të gjurmojë zërin brenda vetes. Ama nëse ti gjatë gjithë kohës, edhe pse përpiqesh të largosh diçka, edhe pse përpiqesh që të mbyllësh syt, të kthesh shpinën ndaj asaj gjëje dhe ajo nuk të shkitet dhe sërish e bën siç bën një gabim, siç të vëjë ndonjëherë bën një gabim.
dhe ti gjithmonë prihesh ndaj saj, atëherë duhet që ta ndjekësh atë gjë. Dhe këtë kam bërë dhon. Jam përpjekur që të rri larg poezisë, por brenda vetes gjithmonë përpiqem që ti shpjegoj gjërat poetikisht. Kështu që në çastin kur nuk shkruaja, nga gjuha ime rrinin gjërat poetikisht dhe me njerëz kur flisja, dhe thonin ti po shkruan apo flet apo i ke përmendur këto? Them jo, por ka diçka brenda që zgjen dhe unë nuk kam ku ta plas. Ka nisur kështu me përsiatit e tua personale për po, të arritur tek përsiatit e njerëzve apo jo? Po sigurisht, ashtu është. Domethënë nga jeta ime poezia ushqehet, por pushqehet edhe nga jetët e tjerëve. Dhe mendoj se sigurisht dhimbja, vuajtja dhe ajo që quhet vështirësia apo trishtimi ushqen shumë artin, le të themi. Dhe Dostojevski thotë mbi një dhimbje të jap një kryevepër. Pra, pavarësisht se ka dhe njerëz që mund të shkruajnë dhe me motive më të bukura, disi më me ngjyra ose me pranverore. Po jeta në Shqipëri, duke qenë se jetojmë në kohra që nuk janë të shumë leta dhe nuk janë, si thua, të bukura, ose nuk janë në aty ku ne dojmë, ku rinia dojmë. Dhe duke i parë të gjitha plagët sociale që kemi, të gjitha plagët ekonomike që kemi, të gjitha vështirësitë e rioshit për të ndërruar, për të shpresuar që të jetoj i lirë, i mirëpritur, në vendin e vetë, i lumtur, ose që pak të ngjej terren për të plotësuar ëndrrat e tij, atëherë këtu pasaj këtu ngjitet arti im. Pra këtu filloi dhe përsjasun për veten time që të gjej një herë unë një motiv për te i vështirësisë që kam, pasaj dhe po e gjetën tjetër nëpërmjet njëtës derë që unë kam hapur, le ta gjej, nëse jo, le të gjej një derë tyrën dhe unë futem tek ajo. A duhet të jesh një lexues i mirë për të qenë gjithashtu një shkrimtar i mirë? Padyshim që po. Shkrimtari fillimisht është lexues. Paktën kështu konvencionalisht në botë kështu ka ndodhur. Një shkrimtar i mirë ka qenë një lexues i mirë fillimisht. Dhe nëse nuk do mundet më të shkruaj, prapë do jetë një lexues i mirë. Unë për vete do zgjedh të lexoj përpara se të shkruaj. Pra leximi është shkaku. Të shkruarit është pasoja e leximit. Vetë të lexosh pa të ndërprerë. Po. Ka një duhet ta zgjidhë pak thjesht si koncept se nuk është e thënë që të lexojmë vetëm libra. Patjetër aty nis leximi, por në çastin kur ti fillon të lexon libra dhe lëviz nga zhanri në zhanër, fillon dhe të hapet dhe syri dhe të zgjeron dhe mendimet, pastaj ti duhet të lexosh mirë edhe kohën në cilën jeton. Po, lexosh edhe botë, lexosh edhe botën, lexon një gjithçka për ty është një shkrim, është kumt, le të themi, pastaj aty fillon edhe e kupton më mirë realitetin në cilin jeton dhe shkrimtari aty duhet të kontribuojë, them unë. Mendoj se letërsia duhet të kontribuojë, duhet të shohë edhe nevojën ndonjëherë, përveç kënaqësisë leximit dhe që t'i ofrojë lexuesit një vepër të lezetshme, një histori të bukur, dashurie, një tregim, një rrëfenj, duhet edhe ti ta ndihmoj disi atë në vuajtjen e përbashkët që ka njeriu rreth realitetit. Megjithatë, jo çdo lexues i mirë mendon mund të bëhet shkrimtar, domethënë më shumë ka të bëjë se sa ke ti nevojë të shprehesh dhe edhe talenti mbi të gjitha. Por që një shkrimtar i mirë s'mund të jetë kur lexuesi Daniel Stilit, apo është diskutuar. Mirë, a ndodhet edhe me ju kjo në momentin që e keni përfunduar punën për një libër, e shikoni kështu të botuar edhe gati për t'u ofruar edhe të tjerëve, për të futur brenda botës suaj edhe gjendjes tuaj emocionale. Filloni më njëherë, mendoni për diçka tjetër, çfarë do të vinë në vazhdim? Unë nuk e di të tjerët, po unë për vete vazhdimisht po punoj për diçka tjetër. Po punon për diçka pra, tjetër. Pra, kam një roman të mbyllur në proces botimi. Pra do lëvizem pak nga poezia. Po patjetër, kam një vëllim me tregime. Të mbyllur, po të pabotuar, kam një vëllim me se, dhe sigurisht një vëllim tjetër me poezi në proces zakonisht shkruaj. Vazhdimisht duhet të jetë diçka tjetër, sepse është sigurt të mbahesh për një shtyllë, do të kesh shumë që të sa kohë në ditë Alban kalon duke shkruar. Nuk e kam kështu të përditshme, po unë them që harxoj 2-3 orë duke lexuar. Pastaj 2-3 orë duke lexuar, pastaj po. Për ty meti si është? Nuk shkruaj shumë. Dhe mendoj se një shkrimtar i mirë shkruan, por pasi mbaron një vepër duhet që të mendoj një herë se si do të pritet ajo vepër. Pastaj edhe të shkruaj. Albani është goxha voluminoz në të shkruaj. Dhe më pëlqen kjo gjë. Klajdi për ty. Procesi duhet të jetë shumë i vërtetë, që do thotë ti nuk mund të kesh një plan që unë do bëj një libër në këtë datë dhe në këtë muaj. Jo. Pra ti duhet të ndjesh se do të kesh nevojën për të shkruar. Personalisht kam rreth 3-4 ide tjera përveç këtij romani, por që nuk i kam përcaktuar vetes një afat kohor, sepse e para planet nuk funksionojnë, domethënë rastin tim asnjëherë.
Dhe dyta, dua që ky proces të jetë shumë i natyrshëm dhe të kem shumë gjëra të reja për të nxjerrë, dua të përsëris veten. Dhe mendoj që koha është përpara, nuk ka asnjë nxitim, domethënë. Mirë, jemi në minutat e fundit, nuk e di nëse mund të ndanim diçka me publikun mbase nga poezitë që keni në libër. Vështirë t'ju them zgjidhjen preferuarën tuaj, por diçka që mund të ishte. Do ta gjej shpejt, që të mos na. Të gjejmë diçka ndërkohë me ti kërkot e ti. Klajdi, a mund të lexojmë diçka pak vështirë të përzgjedhësh nga një roman diçka, okay, në rregull. E kam një të. Okej, Meti, më një herë. E dëgjojmë bashkë. Titullohet në këtë vend. Nuk dua që poezia ime të duar të rëkitet. E sidoqoftë ajo nuk arrin të nxjisë një duar të rëkitje. Vargu im është thjesht një karfic që rri mes thinjave të flokëve të nënës time. Jam gur i rëndja dheut që e dua fort, që s'më do pikërisht për arsye se e desha fort. Nga që ndodhë rallë të piqen bashkë dy dashni në të njëjtin kah zemre. Prandaj kam dashur që poezia ime mund zemër të atë dheut të jetë si një plagë vjetër, që hera herës lëngon, që tërheq me dorë mos kujtime, që ta pret gazin mu me zbusqeshjes, që të shtyn të vetmohesh, të mendosh për jetën, ti lutesh Zotit, në këtë vend ku u bie mendja për poetët veç kur ata vdesin dhe kujtohen për ta vetëm në përvjetoret e lindjes dhe vdekjes së tyre. Faleminderit shumë, shumë e bukur, vërtet shumë e bukur. Okej, okay, unë po lexoj poezinë që mban titullin e vëllimit, një mbrëmje si mbrëmje. Si mbrëmje, okej. Okay. Është mbrëmje. Si të gjitha mbrëmjet e shkuara, datat e bëjnë të jetë një tjetër, ndryshojnë edhe buzëqeshjet e të rinjve të dashuruar, të shkretët, ashtu i kanë ëndrat, të dukshme, të mëdha. Të moshuarit ka një qehre objektive, ashtu si dëshirat, rufisin, kafesh, qeto, si e tashmja e tyre, shtres, e ngrirë, indyre. Barë kafet i pjekin të rinjë si kuleq në furë, 2 nga 2, 4 nga 4. Këngët me ritme të kocta, të kockëta i hyjnë njëra tjetrës si thurje, e mbrëmjen e marrin zhak deri në orët e mbrame. Rendi i ngjarjeve është besnik, rufit e lafos, r e l, kërce e gëlltit deri sa rendi thyhet. Është mbrëmje, koha e duhur për të lutur, koha kur bota do shkatërrohet, thonë librat, duke rufitur gëllënkën e parë të kafes, por askush nuk do t'ja di, prandaj piqen si kuleq kësaj mbrëmje çdo herë në kohën e tashme. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Klajdi, nga romani pak e vështirë të përzgjedhim diçka. Mami, t'ja lënë lexuesve të përzgjedhin. T'ja lënë lexuesve të përzgjedhin diçka. Kënaqësi shumë që u kisha në studio. Faleminderit për gjithçka ndatë me ne, duke dashur kështu të bëjmë një thirrje shumë të mirë për të gjithë ata që po na ndjekin, e para të mos shkëpusin kurrë marrëdhënien me librin, edhe si lexues të mirë, dhe më pas për të gjithë ata që kanë talent dhe pasion të veçantë për të shkruar, të mos humbasin asnjëherë vrullin, edhe të mos ta gjejnë forcën për të ngritur edhe aty ku duket se gjërat janë të vështira dhe terreni nuk është fort i lehtë. Faleminderit shumë. Mirë, ne kështu kemi ardhur në fund të emisionit për ditën e sotme, duke ju falendëruar të gjithëve që keni qëndruar me ne dhe duke ju lënë takim nesër në orën 18:00 vetëm në studion tonë pas ditës. Faleminderit që jemi shpejt.